Jemi rikthy në studio me shtemi të dashur, jemi në pjesën e fundit të emisionit të pasdites. Dita me ne është të premte dhe kemi të premte në relaksuese. Në fakt, jo pse ditë të tjera nuk janë të tilla, por ne që do t'i trajtojmë temat të ndryshme. Për mes lidhjes tonë direkte, ne kemi udhëtuar Anën Bambotësën nga studio e pasdites. Dita me ne. Kësa jere kemi vendosur të shkojmë në Portugali. Realisht, janë tjesa vendet caktume si në Europa, ashtu dhe në Boqë, ka më shumë shqiptare dhe fokusuemi më shumë. Portugali nuk është që kemi pas shumë lidhje direkte, edhe tashmë nga tjena pret pianistja, artistja shumë e dashur, Mrika Sepa. Mrika, po më dëgjojnë? Po dëgjoj shumë mirë. Për shëndetje? Shëndetje, faleminderit shumë për ftesën, është kënaqësi. Faleminderit juve, edhe në fakt ne jemi shumë të gëzuar që kemi gjetë edhe artist shqiptar në Portugali. Po, e dëgjova pjesën e parë. Në fakt edhe unë kam pas bindjen që në Portugali, në Lisbon ku gjendë momentalisht, kë nuk ka shumë shqiptarë që jetojnë, por mbrame kemi prit presidentin, Osmani, edhe i kam taku plot shqiptarë tjerë të Kosovës, edhe të Shqipnisë që jetojnë këtu dhe veprojnë këtu. Edhe, mujë me thonë lirëshëm që nuk është rreth i vogël. Nuk është rreth i vogël, si ishte takimi me presidentin, fakt edhe që shkoj mbramja e kalume? Pa, ishte një atmosferë shumë e mirë, në fakt unë isha eftuar për të luajtur piano. Natyresht nuk ishte kështu formati i koncertit, ma shumë muzikë e ambientit, si që i thoem. Po ishte mirë, ishte një ambient shumë i mirë dhe mërë shumë mirë me taku trim të Kosovës, ta shohim, a kemi mi mbajt këto raporta në të ardhmen. Shpresoj shumë, Mrika, sepse gjithmonë shqiptarët kur janë jashtë vendit e kanë atë lidhjen e fort edhe gëzohen si të shohim dikon ose si të një dikon të folë Shqip, është diçka shumë djenje mirë. Qësh është Lisbona sot edhe qëfar moti kemi Lisbona edhe qësh i keni punt me Covid? Okej, në Lisbon për momentin moti është shumë i mirë, në fakt duket sikur nuk je në periudhën e vjeshtës, është ma shumë vjeshtë se vjeshtë, po është sot, quditërisht ka pas pak shi, me më ngjesh kështu që edhe unë jam në një disponim kështu ma nostalgjik, për ndryshe Lisbona është, nuk e dija, a ke pas rastin me vizitu qytetin, po është një qytet te për i bukur, i ka të sa kënde mrekullueshme, një shtet dinamik, mulje dhe me shkru poezi, është qaq bukur. Për ndryshe me Covid, punti kanë mirë. Ma shumë se 90% e popullatës portugeze janë të vaksinuar. Super, kurse saj përket aktiviteteve të ndryshme kulturore, keni fillu një pash disa postime në Facebook që paralajmërojnë disa eventet që une nuk kisha lidhje, sepse gjuha është e tillë dhe ne nuk kuptojmë. Po, me siguri që ka ke po është një cikl i 22 epizodeve me muzikë klasike, dhe më thonë ideja këti cikli është ma shumë edukative. Ftesën e kam pranu prej Martin Sosa Tavash që e organizon këtë cikl. Dhe më thonë ideja është kështu që në luim pjesën e dytë programit, në pjesën e parë, a i vetë e bën një loj hyrje, një loj prezentimit veprave, e spjegon kontekstin historik të këtëne veprave, të kompozitorëve, kështu që njerës që e shohin këtë cikën në televizion, se po transmetohet çdo ditë në orën 5 mazdite në televizion nacional portugez, e ka një ide se qka ka me dëgju, kështu që është informum paraprakisht para se me e dëgju programin, edhe deri tani kemi pas komente shumë të mira, e kam përshtypjen që po funksionon shumë mirë, edhe mu me thonë që edhe në Kosovë nështë ta kish me qenë ide e mirë me bodi qka t'ilë. Shpresojmë shumë që gjitha to që i bëni ju artistët shqiptarane në Bambotës, t'ju kemi edhe ne këto, po sa ku ka që nuk jo artë në Kosovë? Kam qenë verës, ama fatkecish për shumë shkurt. Merën cime me qenë pak, nga cilin vendi Kosovës i Amerika?
Un kam lind në Gjakov, po ma vonë me 13-14 vjeqe kam jetu në Prishtinë për shkak të konservatorit muzikës, shkollës mesme të muzikës. Në atë kohë kur unë kam vendosë me vazhdu me muzikë, nuk ka pas një shkollë. Unë me 17 vjeqe kom kalu për në Zvicër, ku kom fillu bachelor edhe master, kështu që po, jam e Gjakovës, por nuk kom jetu shumë gjatë në Gjakovë. Mrika në vendet e Europës, por udhëtimi yt ose rrugëtimi yt ose jeta në Portugali, është në fakt një shtet që na zgjon kurrështje më shumë. Kemi shumë njohuri për shtete të tjera, kemi shumë njohuri se çfarë bëhet në për shtete të tjera, e kemi një artiste të madhe në Portugali, e cila është duke bërë jetën edhe gjithçka e ka aty. Në fakt gjatë bisedës më tregove që edhe gjysore të fillon puna, kështu që do doja shumë të dija për ditëshmërinë tënde dhe vendimin tënd për të shkuar në Portugali. Unë në fakt për momentin nuk jetoj në Portugali, jetoj në Leipzig, në Gjermani, ama i kam shumë ftesa për shumë projekte interesante këtu në Portugali, kështu që më me thonë që jam midis Gjermanisë dhe Portugalisë. Punë, që ka në kuptova me punë, për momentin jam pjesë një opere për fëmijë, unë kam e marrë pjesën këtë opere, është një lloj tur, një turne që kemi mi bu në për disa qytetet ndryshme të Portugalisë. Për momentin jemi në fazë të provave, pastaj fillojnë koncertet, edhe kështu që jam në prova për çdo ditë. Krahas këtij aktiviteti i kemi epizodet cilat i përmenda, më thonë jemi në incizime krejt kohën, edhe kam edhe disa projekte tjera kështu si soliste, po. Për shembull javën e kaluar të djelen, nëse nuk ka bum, mora pjesë në festivalin e shkencës në Lisbonë, pata një lloj recitali, ku pata rastin të luaj veprat të John Luther Adams, është një kompozitor shumë i njohshëm, por fatkeqësisht jo shumë i kërkuar, kështu që ke një eksperiencë shumë e çuditshme, e mirë, e çuditshme po e mirë, edhe kaq, kështu që jam për momentin pjesë e disa projekteve të ndryshme që po ndodhin kështu të njëjtën kohë, ama i bëj gjitha këto me shumë entuziazëm. Mrika, pse piano? Pse piano? Doja im është Florent Nushi, një këngëtar shumë i njohshëm, besoj që nështë edhe e keni dëgju. E njohem, po. Kështu që për mu kontakti me muzikën ka qenë shumë spontan, edhe shumë i natyrshëm, prej që kam qenë e vogël. Dhe më thonë, e mbajnë mend, po i kemi edhe në kasetat e familjes netët ku doja im e ka marrë thjesht gitarën edhe ka fillu me këndu edhe unë ju kom bashkë kanë gjithë gjithmonë. Unë, motra, vllaznit edhe kushërinët e mi, kështu që për ne të gjithë ka qenë muzika diçka e bukur që ka ndodhë pa mendushëm, kështu që mas luftës në Kosovë, kër i kam pas 8-9 vjeqe, vendosa me fillu me urtë muzikës. Nështë ashtë kam ka shty është edhe fakti që shkolla e muzikës në Gjakovë është bukfalisht 5 minuta prej shpisë së prendrëve të mikë, kështu që... Gjithë shkat ka tërhek nga muzika, do me thonë. Po. Ka ndo një profesion tjetër që ndoshta nëse nuk ishe qenë pjesë e muzikës, do mund të ushtroje një profesion tjetër me shumë dashni që ushe bën edhe pianon? Me të njëtë në dashni nuk e di, nuk pojmë e thonë sigur, po kur kam qenë e vogël kam mendu shumë edhe për shkencë, kam pas në më thonë dëshirë me vazhdu me shkencë, ose për shembull me qenë dentiste që është nana jeme, ose me vazhdu me matematikë, ose po gjitha këto në krahasim me pasionin që e kam pas për muzikën, kanë qenë shumë të vogla, kështu që muzika e ka mujtë pasionin. Pasionin për muzikë ka fitu. Ka fitu, ka qenë dashnia më e madhe, por çfarë të mungon nga Gjakova, çfarë mungon nga Prishtina, edhe çfarë të mungon përgjithsin nga vendi ynë që kur të vjen është ndoshta gjëja e parë që e bën? Çka mungon për Gjakovës? Në fakt mungon koha, dimenzioni i kohës. Më duket që sa që të kthejmë në Gjakovë që ka shumë kohë, edhe është një kualitet i jetës për mendimin tim. E di që do të thënë me jetu në Gjakovë për të rritë nuk është shumë lehtë, ama për mua që vi prej jashtëmi kur kthehem është gjithmonë një ndjenjë që
Ekziston, kam kohë, muj me marrë frymë, edhe një botë gjitha është ka kom planifiku pas stres. Po. Një nocion që për shembull në Evropë më duket që nuk ekziston më. Gjithçka ndodh shumë shpejt, dinamika është tjetër, duhesh me ngajt, mas jetës tone me një farë fjale. Mm-hmm. Kështu që çaja mungon pe Gjakovës, prej Prishtinës mungon shumë shumë llojshmëria. Mm-hmm. Spjegu vetëm shumë mirë, po në Prishtinë takoj gjithmonë njerëz shumë interesant, secili interesant në mënyrë shumë autentike. Mm-hmm. Edhe njerëz me bindje të ndryshme, të kundërta, po do të thonë varietet. Po, që kjo është dëshmëri mungon tepër. Po. Edhe më tregojnë tash gjatë kohës edhe punës si pianiste, si artiste madhe që je kudo në Europë, po mendon ndoshta me orë në një tarë më shumë të afërt me bu diçka në Kosovë, edhe me pas edhe në një koncert ose diçka që me ditë që po na vjen Amerika edhe me shku me ngumë, u kënaq me to. Po, në fakt e kom pas një plan, mu më thonë një ftes, por para koronës, të më thonë pastaj filloj faza e koronës edhe, si që dim gjitha eventet u anullun, pat ketësisht, por në të ardhmen e afërt, e kom një ftes, po alo nuk është zyrtarizu, kështu që nuk po bëj kështu spoiler, po me siguri që në vitin 2022 kom me orë në Kosovë për me lujt, kështu që shpresoj t'ju takoj edhe shpresoj që komendohet më spari. Shpresoj që të vesh pik spari edhe t'ju kemi këto ofër që ndoshta edhe pjesë të momentet e bukura t'i ndajmë së bashku me njëri tjetrin. Më tregon pak për artistët e tu të cilët të kanë frymzuar me qenë pjesë e muzikës edhe gjithmonë kur i kanë dëgjuar si e vogël, ke pas shef që një ditë edhe veprat e tua t'jenë të tilla. Mhm. Po janë të tepërt, janë shumë. Por më mja njës me një njëri që e kom posë edhe profesor, Misbaka Qamaku, është pianist shumë i njofë shumë në Kosovë, por edhe tjerë pianist e më të vjetër, Pshemull Horovic, Marta Agrit, Schnabel, Edwin Fischer, është një list që nuk ka fund, kështu që si e vukur i kom dëgju edhe kom shpresu një dit me mri, edhe halojmë të shpresu. Shpresojmë shumë. Do mund të bë, a ke qenë ose do dojë të ishe një pjesë ndo një videoklipit, ndo një këngëtari që bashkëpunu me bu një duet, tim piano, edhe këngëtari me këndu, ke pas ndo një projekt t'il? Videoklip, jo, saktësisht. Videoklip, po. Po, kisha pas qef varët gjithmonë prej stilit muzikës, nëse i përshtatet që asoj shka onë bëj, edhe nëse i përshtatet idealeve të mi artistike. Do më tajnë, mund je gatshme me qenë pjesë e një projekti t'il? Po, se jo. Mrika, në fakt, kemi edhe në kanalin tënë në YouTube, unë i po është disa pjesë duke interpretu në piano. Pse nuk ke postu ma shumë, është pytja, se unë i mura do për shikusit me pase Mrika në piano edhe me pas një ilustrim gjatë bisedës, po pse nuk ke vazhdu me postu? Pa, jëmë pak kaotike në këtë aspekt, do me thonë qka postoj nuk është gjithmonë në mënyrë të organizume, kështu që është faktikisht defekt, por kom një plan qysh me bombardu kanalin YouTube, kështu që me kohë. Me kohën, do me thonë nuk është që e kina arsye thjeshtë pritesa ka njerë të abon këtë pjesë. Po, së është bashkë pritesa, po është nështë edhe pak mënyra që shi gjykoj performancët e mija, nëse janë të denja, nëse nuk janë, nëse javlen me postu, nëse nuk javlen, kështu që deri tash ato shka janë në kanalin tim YouTube, janë incizime me cilat janë plotësisht e knasne. E, super, do më thonë, je autokritike. Shumë. Kur është e vetën tash në përgjirime tjera, a mundesh me pa vetën a jarë pa e gjithë në i gabim ose diçka, se ndoshtë ta nasi shikusin dhe gjuste tu, kur luan piano, ne nuk i vrejmë, ti e profesioniste dhe i vrejmë këto. A tu, a thunë që shme u përmirësu ma shumë, ose që ka me bo, ose je ke krejtë qëtë pjesë, ose që shë kështë aktive dhe njëherë koncertin?
Po, këto momente janë shumë të shpeshta edhe shumë të zakonshme, jo vetëm për pianista, po për gjithë artista. Vetë koha të jep disa ide tjera, të jep një sens të gjykimit tjetër, kështu që edhe nësi autokritik bosh edhe ma shumë me kalimin e kohës, por për mendimin tim që ato produkte që janë që dalin prej nesh dhe që janë të publikume e ka një loj bukurie të vetën, dhe më thënë edhe pse në ndërku në mujë me ndryshu, me u zhvillu artistikisht, për mu nuk ja vlen mi ndryshu që ato, se janë i përkasë një kohë caktune edhe një rëthane caktume një të në tonë, kështu që e kanë bukurin e vetë. Në cilin vend ke pas shumë emocione dhe ndështa ke qena e personi që ke pas shumë frikë me shkel në skenë, po më ndej kur ke hyrë në skenë gjithë shka është harru. A kona e vend caktume që ti ke qene e tilë? Po, para ka nështë, nuk e disa vite, po, ka qenë vitin 2013, ka marrë pjesë në një garë ndërkombëtare të muzikantëve Trim, është mbajtur në Paris, edhe i kom pas disa, kështu, një seri të problemeve me transport, kështu që kom pri në salën ku kam pas me performu, saktësisht në orën që më shënda mu si pianiste, kështu që në orën 2 mas dite, edhe kom ri, kom qenë raskapit në dhe i kom po salën e mbushë dhe kom menu unës nuk moj. Edhe? Por, që unë piano, nuk e di pse më ka arë, qështu një loj fuqie dhe një loj inspirimi, edhe qëtash kur këtu e formulu pytjen, që këtë moment më erdhë në mojë. Okej, dhe më thonë, ta rikëtheva në gjësin. Ma rikëtheva në gjësin. Mirë shumë. Të kom mirë, ka galu mirë. Ama qaj stres i fillimit kur tukët që nuk je përgatitën, edhe shë solën në pritje tonën, por ka qenë eksperiencë e bukur, kështu ashtu. Okej, sa je përdoru se rjetëve sociale? Jam përdoru se rjetëve sociale pak bipolare, do më thonë ka ditë, janë disa ditë në cilat më duhet përshamu me shpërnda punën që unë e bëj, përshamu me këto epizodet cilat i përmendëm, kom pas tash ma shumë aktivitet në rjetët sociale përshkak që duhet me i promovu edhe kom qef me i promovu edhe kom qef e marë kritika, opinionet të muzikantëve tjerë në lidhje me këto epizode por jo shumë nuk më me qujtë vetën Instagramer ose Youtuber ose jo do me tonë një këtë pjesën e normalitetit po kur the për bipolar je dhe si person bipolar a e cilëson vetën tilë? Jo, e përmenda është të ma shumë si e gore. E qëndrushme. E qëndrushme. E solide. Po, kontaktet e juaja ndoshta me artistët të cilët pianistët përgjithësi që janë Kosovë, janë ende, jeni ende në kontakt, keni diçka që ndoshta në tarë më ndoni me bashkëpunu zbashku, apo koha nuk ta lejojnë që me majtë shumë kontakte dhe me artistët e Kosovës? Jo, po, jam në kontakt vazhdushëm, faktikisht i kam edhe shumë kolegë tjerë që studiojnë jashtë Kosovës, ma ata jam ma shumë në kontakt, edhe tash prap jemi në këtë linjen ku nuk përdu me bo spoiler, po pritë dhe shka, në bashkëpunim me... Shumë kja që nuk po më japë informacione. Shpiti në Kosovë në kuadrët një festivali që është shumë në nivel, edhe është një eksperiencë cilës i gëzohëm shumë, edhe shpresoj që s'ka me pas edhe një fazë tjetër të Covidit që me pa mundësu këtë koncert. A shpresojmë shumë fakt, sepse nga mënyra se që shpo më tregam pak informacione, nga të pak informacione, po vreje që je entuziasmume për me orën Kosovë dhe me bo diçka në muzike dhe me piano. Kështu që kjo është e mira me pas motivin edhe vullnetin. Që sa ditë ose sa muju bon që je në Portugali? Këtu jam prej të ture, do më thonë që një muju faktikisht. Edhe, qëka të përqa masë shumë ti në Portugali? Ndështë api anës të ushqime, diçka më nga vequ, prindë do një vendi që e kitë preferu me dhe shkën kur kitë kotë lirë, qëka të përqa në ty atje ma shumë? Edhe, më ma bu pak ndështë dalimin mes Gjermanisë dhe Portugalisë, a i përket klimës, mu më duket që ka shumë persona që ndikon edhe nga klima dhe disponimi tyre. Përhan, Portugali është, sidomos Lisbona është e njofshme për dritën që e ka, të më thonë e ka një dritë si pak qytete tjera,
Edhe shumica ditëve gjatë vitit janë ditë me diell. Me diell. Duke 300 ditë me diell, të tjerat janë kështu pak më të hënta. Por deri sopsha në Gjermani është e kundërta. Është e vërtetë. Natyrisht që kjo ndikon shumë aspekte tjera të jetës, po. Mënyrën qysh njerëzit jetojnë, në kohën që njerëzit e shpenzojnë jashtë shtëpisë, pasionin që e kanë për ushqimin, për natyrisht nuk ka krahasim të mundshëm. Edhe koha e zhvillimit është problematike. Në Kosovë janë shumë të njohshëm, shumë të afërt. Po. Kjo tradita familjare është e njëjta si në Kosovë. Ideja e moralit, gjitha tjerat janë shumë, këtu ndihem që jam Kosovë faktikisht, vetëm gjuha është tjetër. Nejse, është edhe një gjuhë shumë e mire kapshme në fakt, e kuptushme nëse veç koncentroheshme në gu. Sa është e vështirë me qenë edhe me u mundu me hy në botën e artistëve, si në Portugali, ashtu edhe në Gjermani. Ke pas sfida të ndryshme, ndoshta edhe vlerësimi i artit në vendet e europiane është pak më ndryshe se te na. Po, është më ndryshe, në Kosovë është rrethi më i vogël. Çasja më e lehtë. Po, është më e lehtë për të rinjt, edhe qysh e kompon është jam komplet ngabim, por e vërejtë në Kosovë të rinjt kanë mundësi me u kyç në për festivalet që ndodhin, që janë kështu anuale për çdo vit. Në Gjermani oferta kulturore është shumë e madhe. Do më thonë, ka plot festivale që ndodhin, ka plot koncerte, muzikës sre, muzikës vjetër, ansamble, do më thonë, ki një ofertë shumë të madhe, po ki edhe shumë muzikantë. Prej anën banë botës që me jetu në Gjermani edhe me i thith këto mundësi që egzistojnë në Gjermani. Kështu që është faktikisht sfida është tjetër. Do më thonë, sfida është qysh me mëri, me qenë njëni prej shtëve muzikantëve që i marrin qëto projekte. Kështu që është ndryshe. Këtu në Portugali, më kom pas fatë. Nuk e di që është realiteti, se kom pas fatë, i kom taku njerës të duhun me kohë dhe më kanë ftu për projekte të cilat mu më kanë interesu edhe më kanë bu me urritë si pianiste. Kështu që ka qenë letë, në fatë. Po, edhe kjo mirë, kërë e ki fatin, po në fakti dhe kërë e ki talentin edhe punën e përkushtushme, gjithë shka shkon në regull. Mriko, unë të falenderoj shumë i ki edhe 15 minuta fiksë me shku të puna. Në ushtrime. Shumë falenderoj për ftesën, ishte më të vërtet knatësi. Shpresoj që të akomi në koncert e mija në Kosovë, pse jo? Me shumë dëshirë, në fakt, unë uroj që të veshë dhe të bësh koncerte ashtu si që te meriton edhe shumë artista tjerë që po na bojnë krenuar anën banë botës, të uroj shumë datë dhe shumë suksese në projekte që i ki për para. Faleminderit shumë, Nora. Faleminderit të në këtojnë. Një ditë shumë të bukur, me dijes, që është në Lisbonë. Ciao, të në këtojnë. Mi qëtemi të dashur nga Portugalia, ne po këtemi në studio në fazë ditës dita me ne, duke uruar një fundjavë të këndshme, sepse kjo është takimi një fundit për këtë javë, edhe duke ju thënë që të qëndroni me programet e DTV, sepse keni dhe shumë gjëra tjera të bukra të ishini në fakt, por duha të bëjë një falënderim të veçantë për gjithë juve që jeni gjithmonë me neve, për stafin realizues të emisionit të pas ditës edhe të gjitha emisioneve tjera që janë në DTV, si dhe për butikun Hër në Prishtinë që edhe sot është për kujdesë për veshjen time. Deri të hënën, gjithat mirat.